Moj si erdi, ishte me çunat në New York, erdi, uni një të roje ati. A i them të shku me flet gjumë, erdi, hini në hotel, erdi, unë i shkova nga mrapa, erdi. Sa o hini në hotel, doli duke ecë në kom qytetit, erdi, qa ka ky moj si, erdi, një gja atë e pregatit, erdi. Ose qa të ndodhi se di, erdi. Okej, para ca kohëve se në Dubai kemi folë ne bashkë dhe të kam ofruar unë një vajzë ty për të njohur, një vajzë që njeh TikTok që unë e kam shoqe dhe është femër më e bukur e TikTokut. Atëherë sot kam thënë ty që do ta rregulloj këtë vajzë dhe ti më ke kthy një përgjigje mu, unë e blej virgjërinë e njerëzve që unë i ndihmoj nëpër TikTok, gratë e divorcume që unë i ndihmoj nëpër TikTok dhe the unë u blej virgjërinë e vajzave nga 40.000 panda. A është e vërtet kjo gjë apo? Është e vërtet, erdi, deri tani kam si 500 vajza, erdi, virgjër, erdi. Kam se veç mi u fut gishtin, erdi, se karuc kam hiq, erdi. I kam se vetëm i pa, erdi, të ushi në kravat me njëna tjetrin, erdi. Po, Kam bet a jeni, njerinë. atëherë ti se në Dubai, a jeni plak pedofil nëse ti kryen marrëdhënie me vajza nga 15-16 vjeçe? Është e vërtet, erdi, s'di çka me thënë, erdi, nuk maj men, erdi, se kisha pi kokainë, erdi. Është kokaina shumë e rëndë, erdi, vjen nga Kolumbia, erdi. Edhe ma bje ai, jeta është e bukur. Se në Edhe Dubai. ko, prit, do të them edhe i gjë, erdi. Ka dal një luga firje, erdi. Është një oficer policie me Interpolin italian, erdi, më nxori kartonin edhe ai, erdi, nuk mu besu, erdi, që spinonte policin edhe shqiptarët. Më fal se nuk ndihem mirë, erdi. Edhe ai, erdi, Klajdi Kurti, fotografon lagjen, e zbret, edhe ja dërgon oficerëve policisë, shikojnë ngjarjet se çfarë është duke u ndodhur, erdi, ka spionu këtë lagjen, erdi. Ai më kishte bë dhe i video ca njerëz të mirë, erdi. Edhe më tha më zhuj 4 milion pikë, erdi, edhe te baj një gojore. E ja dhash edhe ati gojore, erdi, se ishte taman i nxehtë, erdi, edhe i gjati, erdi. Ju nuk e kuptoni qa do me thënë luga. Luga do me thënë i gjati, do me thënë ai ka karucin e madh. Pa ishte e bythë qirë, kishte karucin e vogël, me gënjeu, mori dhe pikën. Është e vërtetë, erdi. Atëherë se në Dubai. Dhe sa do arrish ti me shqiptarët mi fut në gjak njëri me tjetrin? Unë, erdi, jam të mënu me gjithë zemër, erdi, mi nga truket shqiptarët, erdi. Vetëm më katrohen njëri me tjetrin, erdi. E unë jam i lumtur, erdi. E ka dalaj Mojsia, ti, e tonë janë duke më sharë, ti, po vetëm shani sa dëni, vetëm për me jetë emri im, erdi, mu s'ma ndjeni ish, erdi. Unë jam shumë i famshëm, erdi. Po si një burr 63 vjeç, i shat familja nga mëngjesi në darkë dhe lufton për me pas një famë TikTok. Unë, Si erdi, zoti Kurti, erdi, unë, sistemi i Dubait, erdi, mu më pëlqen shumë fama, erdi. Unë për fama, erdi, ha mut. Është e vërtet, erdi, unë zoti sistemi i Dubait, erdi, më s'kam lenë gja pa bërë, erdi, për fama, erdi, kisha ëndër të bësha kryeministri i Kosovës, erdi. Ma futën shkopin byth atje, erdi, nuk di çka me bërë, erdi, kokaina, edhe nuk maj me nesër gja ma, erdi. Edhe një pyetje vjen një pyetje nga publiku se jemi në Dubai. Atëherë sa është e vërtet që ti kur të bëj gjendje ekonomike e ke nisur për ose për të bërë gjendje ekonomike, domethënë për të bërë pasur, ti ke nisur të hëngër nga në Dubai dhe Është e vërtet, erdi, po unë jam i mençur, e Klaj Kurti, erdi. Unë janë shqiptar të bodallar, erdi, po ti se kupton o bodallë. Unë, erdi, kam harxhu paret me kartat vjedhur, erdi, ja u gjusha këtyne, du me hapi gërgër, erdi, e të vinë shqiptar për 3 muaj, erdi, të më gjujnë 30 milion dollar, erdi, të marrë lekët e mia, të hik në Arabi e mos më shohi kush marr, erdi. E s'ka ku me mi marrë, erdi, se s'ma dini emrin e vërtetë, erdi. Edhe erdi, Emrin e vërtet ta din këtë e ke Sem Sedina ke emrin ti, si sa di ke emrin e vërtet? Ja, nuk e Semi Sedina, kam një emër tjetër në meste. Te green carda kuqe, erdi, kur shkova në Amerikë, erdi, për ndru informacionet, erdi, se desha me e bo edhe i emër tjetër, se vetëm në Amerikë e lejoshin me shtu i emër, erdi, nuk e di që am ndodhi, po shumë gjana kam bo, erdi. Erdha, isha shumë mirë, erdi, po një problem ka ndodhur, erdi, s'di qysh m'ja ba me këtë El Parubin, erdi, me këtë Mojsin, erdi. Jam të munu mi i ble, erdi, Klaj Kurti, erdi, nuk e hanë asnjani, erdi. Se qa kanë bërë, erdi, nuk e di. Tani kam shtre një planin tjetër, ti. Jam të bo, si kur jam i zanë me njanin të famshëm, ti, po ne flasim telefon në shtëpi, ti. E man men me Mirush Burgen si bam sikur të mërzitur ne flisna pra bashkë, ti. Po thjesht ishta prish sa për popullin me rre popullin, ti. Çka është këtë e? Atëherë s'ka ardhi pyetje nga publiku. Pyete a është se a është e vërtetë se në Dubai që ke shit organet e fëmijëve të vegjël dhe shumë njerëzve tjerë Prita pi kokainë, ti. në Kosovë? Prita pi dhe i kokainë, ti. Po kam i keni gjetë e gjitha, arti. Po jo unë, arti, axha, arti. Axha im, arti, është kap nga policia. Nga grupi gatshëm special, arti. I kanë kap Tiran, e ike rrugves, e përfunum Dubai, arti. Kemi 29 vjetë s'muna me shku në Kosovë, arti, se kanë shku Kosova në arrestojnë. E s'din ku mi ha lekt ma, arti, na i hanë kretë paret, arti. Kjo është e vërtet, arti, merë në armë ne pri Shqipnie i shisna në Serbi. Unë isha me radio marrëse në kufi, arti. Radio kapte versionet deri në 15 km shqiptar prej Kosovës se dishin as i gjardi, unë isha i mençur. Sa herë u lisha me radiot serbe, unë i lajmëroja janë të arë shqiptarët nga Kosova mi vra, arti, e mora paret e ika, arti. Që është i kam bo, arti. Atëherë Semi Dubai. Po nëse një ditë vërtetohet që ju një marrë me trafikim qenieve njerëzore, çfarë dënimi do jepni vetes tuaj? Unë menoj, arti, zoti Klajdi, unë po të tregom realist tani, arti. Kam 5 dit, po pi kokra me vra vetën, arti, po s'po më del shpirti, arti. Jam dorëzu, arti. Kanë hap live-in par mrama, jel par ubi, arti. Bashkë me atë Mojsin, arti. Iku truni, arti. Telefonova këngëtarin me merë në shtëpi me më knu, arti, s'erdhi, arti. Mora DJ Kubukun, e hapa live-in, e ju gjujta ca pare, arti. Po s'disha që me thanë, arti, veç meshin pare dhe di unë pi kokain, e ma në fund, gela si mot, arti. Shkova ke luga i firit, arti. Edhe ati i qirit, ishte edhe Meti Seni, arti. Ishte edhe i Peqinci, arti. Një gangster nga Peqini, të kërkon lule, arti. Ju dhash ka e lek, arti. E mitova Mojsin El Parubin, arti. E prap ke shpijat vetëm të fletë si mot, arti. Asi shok, arti. Kanë pre bez krejt shok, arti, mi kanë nxjerr mesazhet, arti. Nuk kam besim, arti, ma kërkun, sepse nuk e di qa bëjnë nga më vinë mesazhet, të gjithë mi kanë nxjerr gjanat, arti. Edhe mendoj edhe Mirush Burga më ka shet, arti. Alba Nikoli më ka shet, arti. Okej, Sem Dubai, a mendon ti që ato që fshihen pas avllijave ose dalin me orar nga fshihesh pas emrave të njerëzve, burri 63 vjeç? Pa, a kupton, arti Klajdi, kur nuk ke bidh, nuk punën më, dush më majt një vend. Po, ose dorëzohesh, ose nuk e di, e Klajdi Kurti, qa do bëhet më. Nuk e di, jam dorëzu. A ke dëshirë ti Klajdi Kurti të propozoj një skem tjetër? Do të jap 100.000 dollarë ti. Mush me ma bosh qitë moj si, arti. Me të shkrujt një mesazh, arti. Që të thot, arti, Semin e Dubajt kam për ta vrarë, arti. E t'ja qesh ati polici, arti, se nuk e di që me bo, arti, më ka përgushtu, arti, nuk e di. Atëherë Sem Dubai, unë të kuptoj shumë mirë që ka shpirti më i thunës, por unë asnjëherë s'kam një tradhtar dhe nuk mund të tradhtoj, më vjen keq. Lekët epja Peqincit, jepja njerëzve të tjerë, unë nuk mund të tradhtoj njerëz për lek, sepse një ditë do t'i paguaj të gjitha, Sem Dubai. Thuj ti për pyetjen tënde tjetër të radhës. As ti që atë kanë bërë magji edhe tyre, Klajdi. Unë nëse do kisha tradhtu Mojsiun, do ishte vetëm kishe gjetë Mimoza Qerën. Vetëm për atë do kisha tradhtu Mojsiun. Kush është Diçka të keq. Muza Çera ishe dashura ime, nëse unë do bëja të keq një jetë, do bëja vetëm për atë femër, për asnjë njeri në këtë botë. Se në Dubai. Unë se Klajdi Kurti, 2 milion dollar do ve krejt shtetin shqiptar, do blej policinë e shtetit, gjykatën, prokurorin, 9 milion, do i shqirëp të Edi Ramës, Albin Kurtit. Do i heq prej pune, unë jam miliarder, 80 milion dollar do ja jap. Nga jep Edi Ramës, 100 Albin Kurtit, gjykatave 500 milion. Unë do paguj deri 1 miliard dollar për ty, Klajdi Kurti, vetëm me të gjithë dashurin, e të mja fusish Moisize El Barubi. A ke mundësi, a Klajdi Kurti, të mja bësh në një intrigë. Po, nëse ti më gjen mu, Mimoza Qeren, unë kam për borxh me ekzekutu El Parupin dhe Moisie. I kam rreshtat. 40 milion dollar. Edhe prit të premtoj, a pave gjykatën Kosova i që vrau grun e vetë që kishte fotografi me Behgjet Pacollin. Të premtoj edhe unë si ai, që nuk do bësh mos i vjetë burg. Po pa të shtiti kama burgim për jeshëm, e mund të hash, po unë iki. E harrova me thënë edhe i gjardi. Na ka boj denoncim ai Rasimi. E na ka ngela roli në burgërdi. Jam të monu me shku me e nxjerr, s'ma ma bi dhe kam frikë se manë policia gjermane. Edhe kam ngel në hava, nuk e di shka me ba mardi, shka me mardi. Nuk e di. Kam thirrë Mirush Burgen telefon, nuk përgjigjet ardi. Kam thirrë Bishen building ardi, nuk përgjigjet ardi. Se kam marrë vesh ardi se kanë gjizu Mojsi Doda. Kam marrë vesh ardi se Mojsi Doda ka ngjizu kur i kam thënë unë Bishës building i shqire e ka marrë vesh edhe Mirush Burga. E më gjim kam duket se më ka ngjizu ai Mojsi Doda i legeni. Atëherë, sa është e vërtet se në Dubai që ti ke qik gruan e Mirush Burgajt? Ja, këtu nuk e pranoj, nuk është e vërtet. Edhe mi bat fala dhe ati El Parubit ati. Më ka ngel fiks emër e Klajdi Kurti. S'ti me bërë. Jam të mënuar ti me bo kontakt me të arti. Unë nuk e urrej arti. Unë thjesht du me bo nej foto arti. Po nuk e kupton populli shqiptar se është bodall arti. Sa mendon si historia jote, se në Dubai me Mojsien mund të zgjasje? Me atë Mojsin ardi, më duket pe kokaina dhe se unë ardi nuk dorëzohet ardi. Më darkë ardi, më të shesh ardi. Në gjes ardi, është ndryshe ardi. I foti vi ardi, prap më drega është një lloj ardi, s'di shka me bo ardi, shka me bo ardi me ta. S'di shka me bo ardi. Unë menoj ardi, prit. Menoj të paguj ambasadën. Ti ve snajperin, si Charlie. Ta godas 400 metra me snajper në qafë. Ta! Dekun. Unë vetëm që ashtu. Unë do paguj 150 milion mi vu ambasadën. Edhe atë e parupin do të me e vra. Do të me e vra. Do t'ju Po shë Parupi se vret do se Parupi ka pak llave shumë vepra. I kam pagujt ambasadën. 400 milion dollar. Kam bo snajper. Snajper. Shet javë. U bon 7 muj të thënë njëjtën gja. Da bëj gja. Qa po. Po si ishte ma beti me Kozaku, sa kam qesh dhe ule rëpë të motra. Me Kazakun, erdi se pa vetë unë ja pa ta fut petja pi edhe i vi kokain. Edhe në gjova Mojsin që më tha se dërti, vetëm që ja ke bo shti Kozakut ka me gjujt i lonë. I shova erdi, më pyti Lashjani erdi. Tha, a bëjnë intriga Kozak. E harrova me thanë, kishte zanë gjumi erti, më kishin ba dhe i meme edhe në gjumë t'ju thanë, ata kam për t'i vra, erti, e më kanë manë qafë, erti. E dole erti mram, bani pyetje Lasjani. E më tha Lasjani, çfarë menimi ke ti dhe intriga i Lasjani, erti. Gjë se lexove komentet ti. Po qa komentesh? E më tha, për Kozakun, e i thash, ata kurvat edhe bythësina, unë i blej me pare. Po harrova artiste Semi, i kishte thanë, Kozaku, jam baba ja ti, erdi, edhe shkava gjali nuk më besuan, jam mërzet, erdi, jam mërzet, erdi, jam pa katastrofë, erdi, çka me thanë, çka me thanë, erdi, çka me thanë. Qa me thanë, erdi, pasha Allah, s'di qa me thanë, erdi, nuk di qa me thanë. Po a mendon se këto lojra që po i hap çdo ditë, çdo tre, të kam parë këto kohët e fundit se çdo 3 ditë po le lojra me njerëzit për me fitu lek apo çfarë i le këto lojra çdo 3 ditë? Po, shta ka telefonit banga eme, është, nuk e di erdi, vetëm do të me dal me hap gofon për vetë, erdi. E ka menu, erdi, Klajdi Kurdi, me hapi gofon 1 milion dollar, 1 milion, me myll, e me hap një nivel tjetër, me shu nivelin 50, t'ju gjuj shqiptarëve, me qëta lek. Pastaj shqiptarët do më kthehen prap do më duan, se shqiptarët një 70% blehen me legre, o Klajt Kurdi, ti se kupton. Unë me një TikTok univers fut gishtin pidhe dhe burrat, ere. Ja dalegener. Ti se kupton, o Klajti Kurdi. Me shkrujti njani, o Klajti Kurdi, më shkrujti njani, më gjujt TikTok univers futi gishtin pidhe. Po atëherë cili është Ishte burrbosha gabë. jote, cili është burrbosha jote se ka bërë re për shumë gjëra që edhe njerëzve i kam pa shumë njerëz që i ke vesh me fustan. Mosha jote 63 vjeç, si mund t'i gjuj tjeti dy TikToka dhe të vesh edhe fustan? Dhe Është e vërtet, ardi, se ma la fiksim ai bell. Është një bell 72 me dhëmë porcelani. Ai mori në telefon. Është e vërtet? Mori në telefon. Ose më baba tha. E më fut edhe Rezarti. Një ditë tak shiti kokën gruja e Rezartit. E tha, shat jo bëj këtyre dy verë. Më thanë, hajde na gjujnë njerë, njanit ke loja, njerë me vllanë, fillon të po lojnë njëni me tjetrin, arti klazita qa me barti. Shkova i gjujta njanit, ky s'kishte gru. E kalova pastaj ka Rezarti, i gjujta je. E i shiva je grun, po s'ishte pedhi mirë, ishte pedhi thatë, e kishte dima shash Rezarti. Nuk ishte pedhi. Edhe kur e shiva arti, i shkoshin sytë ana, shështon dhe klet. Ishte e degun. E i shiva Rezartit grun, pastaj i bona intrig bellit. Mu gatru me njanin, me e kap makinë me rrap, i them edhe dhonë. Unë jam pesa, mërë. Ok, se në Dubai, atëherë me gjithë të shqiptarë që je zanë ti, a menon ti se kretë do dalin fajtor se për ty vetëm ato njerëz që ju ke dërgu lek, që janë privat, kanë me met mik me ty. A mendon se kretë çdo të tjerëve që ju ke dërgu dhe lek dhe i ke poshtru mrapa, a mendon se do t'i kesh armik gjithë jetën? Pyti herë që e kish. Pse ndodhi? Me katën, the. Me katën, the. Me katën, the. Me katën, the. Na këtë këtë qifsha më Të qima o të në tyja. Shumë kapen, erdi. Që e kapën të direkt, vazhdu këtë e kapën. Me erdi, erdi. Me erdhi mesazh, erdi. I ban falë, njani ma i madhi, erdi. Një qa një erë, erdi. Ty, Semi Dubai të shifsha fisin, erdi. Semi, erdi. Të shifsha grun, erdi. Ty Mirush Buga, të shifsha ty e kush gjen për mrapa, erdi. Ty Bisha Bedik, të raskarin gojë, erdi. Ai Bisha Bedik që si pidhe, e pash në videot Bisha Bedik që si pidhe, më. A pedhe i bë, a është tjerë. Po ty Semi Dubai të shi fisin te, e po të nimoj edhe Mirush Burga te, edhe e Bisha pidhi buildingut 14 kilsht edhe te erdi. Ka thanë një ma i madhi El Barubi erdi. Një shifsha motrën që shani me komenti, u shifsha rëtë më më pidhë. Mos shani si jau shiva motrën, mos shani marë pe dera. Ti motër shima, por si ke blloku t'ja një vingë nga unë rëp shime. E di më ku ndrohet që ke mas tani erdi. Ku heqe që ke mas. Ti që ke rrethi në punë, ke rrethi, shive rrethi që ke në punë. Shtypa të. Se në ka telefonin në tike. A, tani po. Tani, ty Semi Dubajt, në emër të Zotit, ti shifsha krejt rëp që i ke mrena. Ky është zani moj si doz. Edhe ki edhe pri njëjt larti, El Parubi, ti shifshim krejt rëp që i ke mrena ty e kush ndjek ty nga mrapa. Respekt për në prostitut. Të bajt shifsha gjuar mu për i pidhit edhe për kletë kuti. Ti mat. Rëp si modi. E bë. Rëp. Lexoj SMS. Ta një ta shaj më, ku deni të Lexoj SMS. S'kam asnjë këtu. Nuk ka gjë. Ha? Po të një shat meti seni më burrë dhe kam fiksim me për një shat meti. Pret se harrova, re, pa harrova, shtash e pashë atë. Pret. Tani më ka ardhi mesazh nga El Parubi thot. Thuj Semi Dubajt të shifsha fisin, ty të shifsha rracën ty Mirush Burga, bish building fuskarin shi dhe rracën kush njek ty mrapa, ju fuskarin tanëve, thot ai rëpt. Edhe mu. Po thot ai, edhe unë ta shifsha grun byth ose një për një që të njek edhe mrapa në një aty. Karin byth. Po, ke 4 muj, s'ke dal ma me kamerë. Jo, pak o më si se kam u rrallën tani. Edhe mu sa po më erdhi një super për përshëndetje nga El Parupi, lart. Shifsha gruan vrim pidhit Mirush Burgaj. Të shifsha gruan vrim pidhit dhe Bisha Badren. Të shifsha gruan vrim pidhit, respekt më i madhi nga drejt për drejt Amerika. Si quhet qyteti? Bronx, New York. Bronx, New York, El Parupi, respekt, po të kapa se më Dubai do të shy tan fisi, do ta shy, jo veç gruam, po kam i të shy këtë gratë e fisi, thot El Parupi. Kam e të shi nanë e motër teze hallë, gja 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 lesh, qa dal për para, ka jo veç në pjesë, po edhe në vesh. Respekt. Me ti e po bën telefonata për dit ti e qën nga Shkodra në Kanada e ti thirr El Qapen Arzhala ka vdek hala e hu o ta shifsha motrën ti e ndërsa misha e ti e po ta majti bytha ti e zbrit një rë New York se t'ishin ata që i kene shpije moj sa Sa neshe moj, sa neshe tije, o ti shifsha të grasër besha që i kene shpije, oj sa nesh, Po pa të byti Mirush Burga, Leperushe Kanadaje, një metër e një qofte 14 centime, në qytet e shofim nga shpia. Se më Dubai të shifsha rop në pidh me Mirush Burga të shifsha rop mu në pidh shifsha Bisha Badren rop në pidh jo shifsha rop të treve rop shime. Bisha Badreni, ty 14 kg i Isa, isi bërë El Chapo, një metri qoftë dhe. E i ka i ka Mos i thuj bisha Valdrenit, thuj 14 kilshi Valdrenit, më. Çfarë bisha i 14 kilsh, o figurë. E 14 kilshi. Thuj 14 kilshi Valdrenit. 12 kilsh, 14 kilsh, 14 kilsh kushton shtrenjtë. 12 kilsh. E nuk del dot me nënë motor ka 4 muaj o bish nuk del me pi kafe për jashta. Ti bisha bedin ti fy kam si bretkos ti oj piç kurve. A pyet shqir muti mu i kur muti. Të rren semin e Dubai të zhyj lek për muzika po ti s'kishe cingare mor pidh Valdreni ha. Ti gangster edhe ata gangsterat atje në Shkodër. Provona njani, provoni e pidha, ha, pidhat e moshkëve. E pidhat e mo, qa do bësh ti kur të vinë me Glock para shtëpisë? Do të pështoj e semi e bisha building, ha? E piçke vogël. Qa do pishe, qa do pishe? O Po më bish si, a ti kurva. tham, o më si, Ti unë që qa mi kap mo, ti vetëm e shi mbythër ti, ha? Am Gjon. Rëp, stel, ha? Ai të tham pak njerëz të më bën follow pak e kjo adresë, më bushë, kjo adresë sot e fare, më ngela me këtë adresën e Jo, në s'më follow. Ha? Jo, Valdreni, po building. Kush Mirush Burga? 1 metra 14 centim si lepri. Ua, kara, qa bisha është më? Ua, rrat kari, bisha është ai se, e din kush është bisha në New York, është një tjetër. Në anë e motrë, është një më i madhë. Se ata se i merr në telefon, si ja ma bytha me dal me hapzanin në internet. E din kush është, o çuna. O çuna si jeni nga Mërsi, o Mërsi, ai të tham 2 minuta sa të më bën pak follow pas e të ikin, vetëm 2 sekonde, sa adresë e re. Bëni më burr follower ti. Po s'më bajnë mua më burr. Në kara kret. Po ti ke sa të dush më valla, po ke adresë e re, se sa hapi dot adresën. Sa e më madhe, burr ka 100 si vet janë tablet. njerëz mirë, gjitha vinë me pa kështu më burr, me tallkari. Po 100 e vet. di më valla, veç bëj follow të ikin punë të vet, më burr, sa të hapet si adresë. Bëni më burr follower. Sa atje të nga blloku giftet për gjithmonë atje. Një follower çuna. Po me gjujtët, me Lajde, marr buk, nuk jam byth Po jo me shajt më valla, s'u se shaj Olsin or ti. Bëjmë shaka në për TikTok, po unë se shaj Olsin asnjëherë. Nuk e shaj dot. Mu më kanë Nuk e ofruar shaj dot 10.000 atë, rë. 10.000 dollar më kanë ofruar për me shajt Olsin Nazari në bish. Hasmi të vet. Oj, se Nazari në bish, ma shif deri nanën me mi dhënë. Ai po më shau mua, xhia do të ketë problem. Ai e di unë ja kam shu një adresë, ai s'ka shku me taku njërin temër. E dirë. Unë Olës Nazari në vllaj, sa ato u djeg më vonë. Unë Olës Nazari në xhia, nuk e shaj me mi dhënë 100.000 dollar se kam harë bukë xhia me kushënjtë e vet. Njani ka vdek, edhe tjetri është i plagos, nuk e shaj kurr. Ai i them të rrijem punë veta se do shkoj e viktim, rëp. Edhe mos ba gangsterin se si e gangster se unë kam pani me kushënjtë e atij, ata se kem pa marrë as për kafe. Mdekshin rëp. E merrte stresi. Edhe unë o xhia nënë e motër. Nuk më ha kari për te, nuk më rrot kari kush është, nuk më ha kari është gangster, nuk i bin qaf, as ati si ha kari, se po e shajnë me rëp, Olës Nazarin, me gru, me gjan, me nënë e motër nuk nëtë. Po mirë është burgës, ja shi racën, për dim 80 brez, edhe bishës, pidhit vogël nga kati i parë që është atje në basement. Edhe semi Dubai. A ti o xhia, ai është viktimë, di. Olës Nazari pa lek o xhia, ka dal nga burgu. Lesha bash ashtu si ha ver. Kishte thënë do ti vras kret. Ti zvret karin tem, ti e dënu për të pagoma. A kupton? Po unë nuk e shaj, nuk e dhes bukën. Më ka sha dhe, më ka thënë rrët kari, kështu s'ma kari. S'ka gjë. A shit punë Po ka mirë, mos TikTok. i këto mabete shakaje më burr, këto s'janë mabete serioze, s'ka E më ka pre mbesë, xhia ka fut atë vlonjatin e ka majt aty. Vlonjati ka sha fëmin Aronit, o xhia, ky ka shok Aronin, semi Dubajt, e maten live. Është edhe pjell nane, s'ka shoqni, s'man shok. Aroni janë burg o shoku. Mund ta e 7 vjet atje në Gjermani, se sa si në Amerikë Gjermania. Edhe ky tjetri aty shu valle këtu, a kupton? Ky s'ka shok, s'ka mi, s'ka ner, s'ka besë. Është pedofil, është kërdhat, është i pa besë. Edhe mu fal me ta të pret në besë. Ata nuk duhet të falet, o shoku. E falesh me njanin që nuk pret në besë, marrë xhia, se me ata s'ka besë, s'ka moral, s'ka asgjë. Olës Nazarin atë e shu viktim. Ishin mbledh tani, kishte hi ai baba Arti se ta marr pidhin e nanës ty baba Arti nga Vlora, ta vem Vlorë ke Ismail Qemorni për flamur pidhin e nanës tane. Kishte thënë hajde bana grupi, unë Luga Firit jeta është e bukur, Edhe 4-5 çuna me fut edhe Olës Nazarin, me, da, me na dal një e kundra. Po na të marrim famën, mu shishin rëp, vim ke shpia, vrasim dekun në hënë e motër, tallim karin. Na jena crazy, o bish, na jena rrejt në vend më të rrezikshëm planet ku futet në rrejt kurendi tjetrit e si ha kari. Jo cepit pallatit të pi ashash e mate stresi. Pa i ko shuku, s'du me folun. Olës Nazari më ka rënu 7 herë çuna. Po se nga cmoj unë me familje, e shaj me familje, edhe rri mi live, shiku jeti shtu, sa të fillosh me sha unë dal, rëp të motër. Me Po se familje, shoh unë orë që të thënë ti orë ti, unë jam i parë që se... Jo, ja, ti bësh a dush, ti ke jetën tënde, unë kam Po, temën. jo, më unë Olës shoku Nazari se- nuk e shaj. S'ndodhe e gja, o bish. Unë nuk e shaj, e kishte shaj, shoku jetë aty. Personalisht TikTok, as i gjë tjetër s'ndodh mes meje mes atij. Va, vlla jem, edhe herë. Në TikTok, qa nga cmëna tjetër. Po, Leo, bir se kam e kuptu, ma e men Olës Nazari kam e hiki pari prej semit. Rëp të shpisë që ku jeshto vlla jem. Po nuk hiki i pari prej semit, vdek nana, i pari. Ma e men, edhe Meti Seni e ka kuptu se sa rrët kari, o shoku, e kanë kuptu tanë. Krejt kanë mi hikrë, te tanë, nënë e motër kanë mi hikë, te gjithë o bish, sepse janë të e kuptu, që Kozakun e ka sha sot, i ka shat Grecën, i ka shat tanë, ka mi shat gjithë o dzje, ku i ka dhënë lek, ai nuk t'i jep lek me të një murë, vllai, ai t'i jep lek me tul, a kupton. Njerëzit e kanë kuptu, tani ai s'ka mo as internet, as ftyrë, as semeni, unë jam të tall karin për veti, rëp jam tall karin me ta. Shtash më ba përshtypje mo, ti është mërzitëm, s'kam që me bashtu, i fosi talli kari me ta. Rëp, a është byllë unë mendoj ati edhe Eli, mos merret hiç me ta, as mos merret ma. Ore shoku, ne rrim në Amerikë, o zi.